Ne do të shkojmë në Vlorë, ku kemi kolegen tonë Jerola Ziaj, e cila ndodhet atje. Vlora është në prag të sezonit turistik, do ta çeli këtë fundjavë. Është janë bërë gati, pra. Nuk e di nëse do veshin fustanellat e do vendosin ato qeleshët, por çfarë do të ndodhi në Vlorë këtë fundjavë që do të quhet hapja zyrtare e sezonit turistik. Jerola, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Ju përshëndes dhe mirëmëngjes. Në fakt, ka pasur negociata nëse do të kishte një çelje zyrtare të sezonit këtë fundjavë apo fundjavën që vjen, dhe definitivisht është vendosur që do të jetë çelje zyrtare e sezonit të fundjavën që vjen. Në të vërtetë, duket se ka nisur përgatitjet, ka nisur më së shumti përgatitjet sa i përket jo vetëm qytetit me punët e vogla për pastrimin e plazheve edhe mirëmbajtje normale, po më së shumti edhe sa i përket atyre të cilët do të jenë që janë njësit akomoduse, restoratorët edhe gjithë komuniteti i biznesit privat i cili ofron shërbime në fushën e turizmit, të cilët janë duke u përgatitur për që në pararen të gjitha punëve dhe të gjithë fluksit i cili pritet të vijë. Në fakt, Jerola, nëse mund nga të rëgosh diqka, sepse zakonisht të fundjava që kanë qënë dhe me djelë, janë se tu është parlajmërojnë pak sa se qëfar mundodhe gjatë sezonit veror. Si ka që Vlora gjatë të refundjave? Djetë që tani më edhe njerëzit kanë atë dëshirën. Fundjavën e kaluar ka pasur shumë nga Tirana që ishin në Vlorë. Po, nuk fundimi... Sepse ju po thoni zyrtarisht mas dy javësh, po ne kemi qelur, apo jo? Po, me sa duket po, edhe për shkak faktit që flukse ka qenë i shtuar i të gjithë qytetarëve cilët kanë zgjedhur Vlorën si destinacionin e tyre të fundjavës, ka pasur një fundjavë, të fundjavën e zgjedhjeve, ajo e cila ka qenë me numrin më të reduktuar të pushuesve, por nga ajo fundjavë në vazhdim oti ka qenë i mrekullueshëm. Në këtë kontekst ka pasur dhe fluks të shtuar të qytetarëve të cilët e kanë zgjedhur Vlorën për fundjavë, kryesisht ata cilët i përkasin Shqipërisë, por edhe shtetas tjerë cilët vijnë nga Kosova edhe Maqedonia e Veriut, që janë edhe shtetet nga pritet që të ketë edhe numri më të lartë të pushuesve gjatë këtij sezoni. Me sa duket edhe ky sezon turistik do të flasë shqip, do të jetë i fokusuar te turizmi rajonal, edhe operatorët turistik janë pikërisht fokusuar në këtë treg, edhe për faktin që ende nuk ka të dhëna të reja sa i përket hapjes së kufijve nga shtetet e Europës perëndimore, të cilat do të ishin ndoshta edhe potencialet, kryesisht Italia për Shqipërinë, por edhe për Vlorën konkretisht, por sigurisht edhe shtetet e tjera, tur operatorët janë duke pritur që ndoshta do të ketë një të re në tregun e Polonisë, pra nëse mund të ketë deri në fund të majit hapjen e kufijve edhe me pjesën e Polonisë, kryesisht të reduktimin e masave atje dhe nisjen e turistëve prej andej në drejtim të Shqipërisë, me Ukrainën ka nisur tashmë të punohet. Kështu që pritet që sezoni do të jetë i mbar me këto që na gjenden. Shumë mirë. Dëgjoj sikur që thoshte, do vinë shumë poleqër. E thash nuk thuhet poleqër, por gjithsesi dëgjoj. Një pyetje të fundit, Jerola, duke qenë që shumë njerëz vinë në Vlorë në verë, pra dhe mund kanë munguar me muaj deri në këtë sezon të ri turistik. Doja të pyesja, për sa i përket bypassit të Vlorës, rrugës atje, pra për ata që do të bëjnë rrugën e jugut, çfarë është rreth këtë vit? Ka një shmangje, kam përshtypjen, do të jetë më lehtë apo jo? Në të vërtetë pritet që të ketë përfunduar të paktën në gjithë infrastruktura bazike deri në muajin qershor, edhe në këtë kontekst do të ketë mundësi që ta aksesojnë edhe rrugën. Janë bërë të gjitha lidhjet edhe me fshatrat e pjesës së Vlorës ku kalon bypassi, dhe sigurisht do të jetë një arterë shumë e rëndësishme për të shmangur të gjithë trafikun kaotik i cili rëndon qytetin me automjete të cilët nuk qëndrojnë këtu, por janë tranzit nga qyteti Vlorës, por shkaktojnë ata mullime zakon që të gjithë ne na mërzit ndoshta pak sa gjatë verës. Në fakt, bypassi ka qenë lajmi mirë që prej ditës së parë që është folur për qytetin e Vlorës, duke qenë se trafiku është një prej problematikave me cilat janë hasur qytetarët e pushimit prej vitesh. Dëgjojmë lajnë rrugët në Vlorë me sa shikojmë. Që parim dhe Jerola Ziaj, zonja zotrin, korespondente e A2CNN në qytetin bregdetar. Jerola, ditë mbarë, ty falem dhe. Falem dhe, Jerola.